lume, se trece pe fumă cu! Doamnă, da, să nu știu. Doamnă, mă pot să nu totuși pierdă, să ce pierzi ea? Păi ca n-ar și prin peritul. Cu și ăsta. Tommy! Păi, da, te zău, Tommy. Cu ai pe școală, ce am? Nu știu, dar mă și bine să nu știu. Ce-o păsă, că te-o scacamace în grepo. În mardohem sau taiochișa, tine pas de oră. Si e ciur, mă să știu. Si mă nu gândi, azi prezentă-mă și schi și puțin direct. Cum să spune mă doră? Te da șură. Aici mă că-și pun minge de drăși, mă știi, mă-mi da să mă. Thank you.
Atëherë përshëndetje, falenderoj shumë për intervistën edhe falenderoj Gjerasin, falenderoj të gjithë spektatorët që erdhën dy natë dhe mbushën sallën plot këtu në teatr në Gjirokastër. Sigurisht është komplet brenda pritshmërive. E dija që Gjirokastër ka aq qytetari dhe aq dëshirë për të parë një komedi në teatr për ta frekuentuar teatrin, sa salla do ishte plot dhe pritshmëritë ishin pothuajse domthon komplet ashtu siç e parashikum. Nuk është hera parë, patjetër kam shumë vite parë dhe është një rikthim kështu, po them kam qenë me një shfaqje shumë përpara dhe normalisht ajo e vetmja gjë që s'ka ndryshuar është dëshira e njerëzve për tu kënaqur dhe për të shijuar, po them 2 orë teatr komedi. I falenderoj nga zemra, falenderoj krejt qytetarët e Gjirokastër sepse edhe në rrugë na kanë pritur shumë mirë, na kanë si thosh na kanë mik pritur në këtë qytet. Kështu që un po dal shumë i kënaqur nga kjo përvojë. Do rikthehemi, pa tjetër. Do rikthehemi me shumë dëshirë, po shfaqja po ndjek një itinerar, po them, turesh, që tani nuk mund të vim shpejt, po ama do kemi një rikthim, sepse do t'i rifillojmë dhe njëherë qytetet nga fillimi, po themi, sa ta mbarojmë komplet Shqipërinë. Kështu që, pa tjetër, me shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Kemi qenë dhe herë tjetër, po sa herë që vim në Gjirokastër, aq më shumë kënaqësi marrim. Kjo ne ashtu në obligimin të vim më shpesh, jo vetëm me komedi. Besoj që do jemi brënda qershorit prap me një qfaqe. Do vi i shëqëruar nga një zagorit e tjetër, nga Laura Nesha. Jemi knaqër një salë plotë, njërës të bukur, njërës të mirë, njërës të manqurë. Njërës të cilët të bëjnë të mendosh mirë kur vjen. Pyeta pak aktorët sot në drek, se tani nuk i kam takuar, edhe ishin të mrekulluar nga spektatori, nga pritja. Okej, po the Gjirokastër këtë në tërë. Emocion shumë i madh. Kishim bërë ca pauza në fakt nga shfaqet dhe na u duk si premier Gjirokastra. Mbështetja ishte fantastike. Unë u dëshpërova një moment sot në natën e dytë para se të fillonim shfaqjen sepse pashë kishte shumë njerëz të mërzitur që nuk ishin gjetur dot biletë, por ne premtojmë që do kthehemi sërish. Ju faleminderit shumë gjithë Gjirokastrës për gjithë dashurinë, mikpritjen, të qeshurat dhe duartrokitjet. Jemi kënaqur shumë. Unë dua shumë Gjirokastrën, ushqimin, njerëzit, mikpritjen, pastërtinë, bukurinë dhe gjithçka, po dashurinë që ndjem në sallë ka qenë jashtëzakonshme. Protagonist në këtë shfaqje jemi të gjithë, absolut. Sigurisht ndjehem shumë mirë, është hera e dytë që unë vinë në Gjirokastër, kam interpretuar në shfaqjen e Jul Cezarit në Kalanë e Gjirokastrës, kështu që kisha pritshmëri maksimale që publiku i Gjirokastrës do na presi në këtë mënyrë. Publiku i Gjirokastrës ishte një publik mjaft inteligjent, që ishte në momentet e duhura, dhe më vinte shumë mirë sepse ishte dëgjues shumë i mirë. Sala ishte qetësi absolute dhe reagonte atëherë kur duhet. Kështu që për ne është kënaqësi shumë e madhe.